Edhe pse mendohet se festat e fundvitit të rrisin shitjet në përdyqane të ndryshme, kjo nuk ka ndodhur për tregun industrial Durrës. Tregtarët thonë se shitjet kanë rënë që prej tërmetit dhe Covidit, duke thënë se bën shumë më pak xhiro edhe për shkak të çmimeve që janë rritur për produktet industriale. Ka rënë për momentin, inshallah do ngrihet një herë për herë. Ka rënë. Edhe u bën shumë kohë që ka rënë, nuk është puna që vetëm ka rënë vetëm sot. Ka rënë ka gjithë këto vite. Ja sidoqoftë Durrësi që me tërmetin me pandeminë zero. Zero, zero, zero. Nuk si a dini për taksat? Që me shumë vështërsi, dhe a vetëm e ato të lekë që a shumë vetëm paguim taksat, tatime, sigurime, të këta. Asi që. Po viti ri, festat e fundvitit si rezultuan? Qëfar fletë më viti ri, asë nuk është ndjerë fare. Së është ndjerë, së s'kishtë që të ndjerë. Në që i misër si vitri, si mas vitri, si më. Janë tre ditë, shesim, shesim i gjo. I sentë, edhe këto tani ato i ka ngritë shumica. Çdo gjë ka ngritur me 200 lek, ka dyqane me cilësi më të lartë, me çmime më të shtrejta. Kurse në slozë me 100 lek, me 200 lek e shumë. Merë 1500 lek, që i dhe 1600 ose 1700 flasim me lektore. Slozë me 100 lek, po të nuk ta bleke të bluzë, të kem 6, 4, 5, 6 në ditë. Dhe akorë të për 6 me 100 lek, po kurse 6 asë, të dyrom të abaj 200 lek, me që të i pakuj. Qiraja vendit është e bre lartë. Ta e paguem gjdo dit. Nga 300 lek për meta 4 orë. Gjdo dit. Ata janë tatimit, janë sigurimit, janë taksat e bashkisin që jitë, ata i pagush. Ja, gjdo dit që hapë këto që pena, duhet me paguar 1.000 lek të reja. Dili me humbje? Gjdo dit 1.000 lek të reja. Unë logarisë fitimin, logarisë të është shita për shumë 10 bluza, 5 bluza, 6 gjitha 10 bluza, ata bëj 100.000 lek. Po që kom fitu, më këto 100.000 lek, kom fitu 10.000 lek. Pra, kom fitu për një dit që të paguaj këto detyrimi. Kalon në fëqia vlerëse? A, jeshtë, e dukshme s'ka. Për dy orë dhe i kënë shpinjë, të ndrek. Nuk e një bërë asë një shikë dhe në tani? Po të bende në orë dy, është gjithë me skeqës, po s'ka. Shumë pak kanë qenë, shumë pak shikëtje. S'ka tre ditë shikëtje, në pa vili, tri, në qia, si që shifë një dhe vetë. Ska qëtësi. Ashtë se kam pasë mësi. Ashtë. Në krasi me një vitë më përpara? Ma dopët. Se ke nevojtë klasësh. Që kur hyrë dhejta një pena një. Rënja e fuqisë vlerëse e tregon edhe fakti se shumë dyqane kanë mbyllur shepenat duke pezulluar kështu aktivitetin dhe gjenerimin e të ardhave ekonomike.